Jemi rikthyer sërish në studio me bisedën tonë. Fillimisht dua t'rregoj që unë personalisht në familjen time jemi vetëm dy motra, po ta kishim edhe një vëllë, ndoshta do të ishte më e diskutueshme çështja e ndarjes së pasurisë mes ne të treve, po jemi dy e ndoshta nuk e kemi edhe shumë problem. Gjithsesi pikrisht për të drejtat pronësore është duke u bërë një fushatë nacionale realizuar nga programi USAID-it për të drejtat pronësore. Me mua në studio është Merita Limani, udhëheqëse e komponentës për fuqizimin e të drejtave pronësore të grave. Merita, mirë se erdhe në studio. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Ju, ashtu siç e thash, jeni duke bërë një fushatë nacionale për të drejtat pronësore, fushatë të cilës i keni vu emrin apo motën për të mirën tonë. Unë ndoshta fillimisht kisha dashur me hap këtë bisedë duke më tregu se si po zhvillohet, si po shkon krejt kjo fushatë deri tash. Patjetër. Si që dhe e cekët, fushata mediale, nacionale për të mirën tonë, është duke u realizuar që nga dhjetori i vitit kaluar. Qëllimi i kësaj fushate është që të sensibilizoj ose të ndikojmë në ndryshimin e botëkuptimeve në shoqërinë tonë rreth të drejtave pronësore të grave dhe vajzave në Kosovë. Realisht, motoja e fushatës është qytetarët e Kosovës për drejta pronësore të barabarta, sigurisht që duke pas parasysh që nuk kemi një trajtim të barabartë, dhe me thënë hulumtime të puna të regojnë se gratë të rashëgojnë dhe realizojnë drejta atyre pronësore në numër shumë të ullët, dhe si rezultati kësaj ne përmëndohemi që të afektojmë këtë botë kuptim që një barazi e tilë të realizohet në praktikë. Edhe si pas fushatës që po bëhet deri tani, sa keni mundësi të avreni ndoshta një vetëdijsim të tillë të grave në përgjithësi? Sigurisht, fushata jonë ka realizu disa spotet televizive, jonë këta spotet në shërbim të publikut që i quim ne, dhe një të nko ka realizu disa produkte që quen dokumentar rëfime suksesi, ku prezentojmë modele të grave dhe burave të cilët kanë përkrahur dhe kanë realizuar drejta e tyre në pronë dhe trashëgimi. Të pas për asysh që gjitha këto spotet televizive, këto dokumentar, janë duke u prezentuar në televizionet kryesore, në për radio, sigurisht që afektan një ndryshim të botë kuptime, një farforme ato përshtypjet që i kemi deri tani, dhe me thonë, që ka marim nga publiku i gjerë në aktivitetet tona, që i kemi është një përshtypje pozitive, mund të them që kemi arrit të nëzicim në debat në brenda familjeve, rëtë të drejtave pronësore të vajzave, dhe me thonë, sidomos në qështet e trashëgimis, në brenda familjes, këtu është edhe një qështet shumë problematike, sepse nëse i referomi statistika, diku 3.8% e vajzave trashëgojnë nga familja e lindjes, që këtu mund të konkludojmë se sigurisht që vajzat në rena familjes nuk kanë mund as diskutojnë për drejta të tyre, le e mo të realizojnë një të drejtë të tjilë. Dhe fushata jonë një farforme veç ka arritme bo një sensibilizim tjilë. Besoj që spotet publicitare, të cilat po i shohim edhe ne këtu në ekran, do të vazhdojnë të shfaqen gjatë tërë bisedës tonë, nuk janë e vetëm mënyrë e fushatës cilën ju e keni përzgjedhur, besoj keni edhe forma tjera që po mundoheni të arrini qëllimin e juaj. Sigurisht, unë nuk ceka në fillim, fushata i ka tri audienca kryesore, më thonë njën gratë nga mosha 18-35 vjetë, jënë burat njëtës mosh dhe jënë prindrit nga mosha 25-65 vjetë. Të gjitha këto audienca, në basë hullumtimeve tona, jënë identifiku si ato më krucialet që ne duhet të i përcjellim mesajët ndryshme në mënyrë që të afektojmë këtë botëkuptimin. Në për cilën audiencë, ne kemi spotet e veçanta televizive dhe rëfimet e suksesit. Këtë që po e shumë këtu është një dokumentar që përshkru një rëfim suksesit se si Valbona ka realizu drejta në bashkëpronësin, familje, me bashkëshortin e saj, dhe të një të nko ka realizu një biznes sukseshëm. Kemi parasysh që prona është fuqizim ekonomik për gruan, për vajzën. Kër një vajzë ose një grua ka pronë e emrin e saj, ka mundësi të merë një kredi për me ha biznesin e saj, edhe ka një sigurimet madhe në jetën e saj, e ka një shtëpi ku mundet me jetu me familjen e saj, nuk është atë shumë e marginalizume, sa do të ishte, po që se nuk ka kur gjo.
Kjo fushat realizohet në partneritet ngusht me zyren e presidentës Kosovës, realisht është lancu në patronajin e saj. Kemi përveç spoteve televizive, i kemi edhe spotet për radio, ku dërgojmë mesajet shkurta, sepse ka shumë njerës që ndëgjojnë radiot kur jenë duke u thukshtu, dhe kemi mendu që dhe kjo është një prej mënyra. Përveç asaj, ne nuk mendojmë dalemi, veçëm me spote mediale, fushata do të lancohet dhe në nivel të komunave, si që qujmë në nivel të komunitetit, ku planifikojmë të kemi edhe aktivitete avukuse, vetë se do të fillojmë me disa shfaqje artistike, forum teatr që quen, ku në një performe do të përdoren mesajët këtu dhe do të adresohen çështjet që ndërlidhen me pamundësi që gratë dhe vajzat s'po të rashikojnë Kosovë. Përveç asaj, ne do të bashkëpunojmë me avokus shtetar, një grup i grave, të cilat kanë motivim të shtynë për para çështjet e trashëgimisë dhe drejta ofronsore të grave. Do të kenë me siguri aktivitete sensibilizuese, trajnime ndryshme. Ke parasysh që nga hulumtimet tona, përveç asaj formave se pse ose si gra dhe vajzat nuk po arrinë të realizojnë drejta të tyre në pronë, e kemi edhe një problematik tjetër që ndërlidhet me mos informimin. Me thonë, sidomos në vendet rurale, gratë, vajzat nuk i dinë drejta të tyre pronësore. Këto janë edhe gjeturat hulumtimeve tona dhe sigurisht që sa ma shumë që kemi aktivitete avokimi për drejtat e grave që ndërlidhen kryesisht edhe me mesajë që i përcjell kampanja do t'jenë në përfitim të grave dhe sigurisht të gjithë qytetarëve të Kosovës. Është mirë të janë të informuara, t'jemi në fakt të gjitha, por mendej është edhe ajo çështja tjetër se sa do t'i pranohen ato të drejta e grave në vendin tonë? Realisht në aspektin e të drejtave, në aspektin e legislacionit, të drejta janë të garantuara. Do të thonë gjithmonë ka hapësira që të përmirësojnë ligjet, kryesisht në aspektin e forcimit të mekanismave me u siguru që gratë dhe vajzat i realizojnë këta të drejta dhe i realizojnë dhe në praktikë. Mirë po, të gjetur ato nga të regojnë se një problem më i madhë është të qështja e botë kuptimet. Më thonë, është njëra e jetesës, është njëra e jetesës onë patriarkale, që kryesisht është një farë tradite që pasuria të vartit nga trashëgimtarët meshkuj, dhe kjo me i farë forme ka afektu edhe ma shumë situatën. Ndoshta këtu për publikun mundet me qenë e rëndësishme është edhe në kuadër të fushatës, po edhe në kuadër të aspektit të drejtave të grave në pronë, se si mbesin gratë, se cilat jenë format të cilat i pamundsojnë grave të realizojnë drejta të tyre në pronë. E para, mund të them, është një problematik e fshehjes të trashëgimtarëve, në përgjithësi, po në veçanti e trashëgimtarëve thellë. Realisht, për të iniciuar një procedurë trashëgimore, duhet të nxjerrët një dokument në zyrën e gjendjes civile në komunë, që quhet dëshmia e vdekjes, dhe në këtë dokument, të pas parasysh që është dokument deklarativ, që kërkohet nga një antar i familjes, i personit tashmë të vdekur, shpesh herë ndodhë që trashëgimtarët të mos lidhtojnë të gjithë. Dhe shpesh herë nuk e di, mund tjetë nga neglishenca, mund tjene dhe qëllime tjera, shpesh herë trashëgimtarët femra në besin jashtë. Dhe pamundësia për të verifiku këto të dhëna nga këj dokument, kur të fillon procedura trashëgimis, e len trashëgimtarën jashtë. Problematika dytë që është shumë çështje e ndihshme dhe që po mundohemi me adresu është çështja e heqjes dorë nga trashëgimia, kryesisht nga ana e grave. Hulumtimet tona tregojnë që arsyeja pse grat vajtat është presioni, jo më së pari janë pritjet e familjes. Vetvetiu familjet presin që vajzat e tyre mos të marrin hisen, edhe që ajo pritje është presion për vajzave, dyta është se vajzat kryesisht kanë frikë me i prish marrëdhëniet me familjet e tyre. Dhe normal, është pak një qasje ndoshta egoiste, kur edhe vlezërit duhet mendojnë pse po prishen me motrën, por kjo kryesisht nuk ndodhë. Dhe pastaj janë edhe aspekte tjera, për shembull të realizimi drejta pronësore në martesë. Nëse gratë janë në martesë jo formale, nuk e kanë regjistru martesën, sigurisht që ligji i ka disa mekanizma, për shembull nëse ka bashkëtu në qatë martesë, dhe pse s'ka qenë regjistrume në një periudhë 10-vjeçare, është ko shumë e gjatë, më thoni një e drejta për trashëgimin e pasurisë bashkëshorte, ose nëse ka linë një fëmi në brenda periudës 5-vjeçare, që përsëri këto, dhe me thonë, nëse diçka ndodhë me bashkëshorte, nëse aj ka pasë pasurinë e mërën e ti,
Nëse gjatë kësaj kohë ndodhi diçka vdes, gruaja mbetet pa I realizuar çata drejta të saj në punë. Mirë, por në njëtën kohë kemi edhe problemin tjetër. Do të thonë, ne dimë që në Kosovë ka shumë prona që nuk janë të formalizuara. Do të thonë, janë në emër të personave që tash nuk kanë vdekur. Edhe në momentin kur ndodh divorci për shembull, gruaja nuk mund me trashëgu ose me marr pasurinë, sidomos atë pasurinë e paluajtshme nga bashkëshorti, sepse ajo pasuri nuk është as në emrin e tij. Domethënë këto janë disa nga problematika që përgjithsi mundohemi mi adresu sa I përket forcimit mekanizmave që më sugurojnë që gratë do të trashëgojnë dhe do të realizojnë drejtat e tyre punësore. Një fushat kaq e madhe dhe një interesim, një vullnet kaq I madh edhe prej anës juaj të këtij programi për të arritur një qëllim që është I mirë për të gjithë ne, sepse në qofë se kjo përbëhet për të mirën e gruas, kjo në fakt përbëhet për të mirën e gjithë qytetarëve pa dallim gjinie, sepse është një pyetje vendisimi edhe e drejta që nuk duhet I mohohet askujt. Sa po vreni, si me thonë, hapjet syve nga gruat në këtë aspekt? Sigurisht, Keni pas dhe tash do një reagim ose ndonjë storje më direkte që ka ardhur te kjo duke I tregu problemet disa prej këtyre të cilatve që I përmende? Po, kemi rastin të vazhdueshme. Ne realisht bashkëpunojmë me organizata të shoqërisë civile që realizojnë projekte të afërta me komunitetin, me gruat, ku ata mund edhe t'i adresojnë çështjet edhe në mënyrë ku do të kërkojnë edhe këshilla se si t'i zgjidhin problemet e tyre. Në realitet, fola pak më herët edhe për atë formën se si do të avokojmë në nivel komunal me komunitetet. E që ma mërmendja, komunat kanë qenë shumë mikpritse ose dyer hapura për këtë. Po, ne kryesisht, sa I përket drejta profesorit grave, mentalisht, me thonë, aktiviteti jonë është me zyrtar për para zhigjinorit, po gjithmonë duke planifiku zhërimin edhe me të tjeshëm. Mirë po, në është ati këthejmë pyetjes, është e rëndësishme që të ketë edhe një aktivitet më të afërt, më thonë me gratë, përveç asaj kur dikush ta rrëfen storjen edhe vështirësinë që ka, me marë edhe ndihmën. Më thonë, mi ju tregu qëfar janë të drejtat, mi ju tregu se qëfar janë procedurat për me realizu, qëfar dokumentës duhen, edhe të njëtën kohë me përmirësu edhe shërbimin komunat. Merita, në qëfse ka diçka tjetër që është e rëndësishme të përmendet për këtë fushat, lirisht mundesh me e plotësu, për ndryshe të doja të falenderoj shumë për kohën edhe njerë që përgëzoj për iniciativën. Falenderit shumë, do shta veç për fund me thonë që të drejtat profesorë janë drejtat njeri, dhe me thonë drejtat e gruas dhe vajzat për me trashëgu dhe me realizu drejtat të profesorë janë drejtat që garantohen edhe me konventa ndërkumtare, me legislacionin fuqin Kosovë, me kushtetutën e Kosovës, dhe gratë dhe vajzat nuk duhet hezitojnë njëherë që ti kërkojnë këto të drejta, sepse nëse ata bojnë një kërkes tjilë, mi realizu këto drejta, nuk po bojnë diçka keqë. Dhe me thonë, ata nuk po e dëmtojnë familjen e tyre, për kundrazi, ata po e fuqizojnë familjen e vetë, dhe me thonë, familjen dhe fmit e tyre. Kur një femër nuk ka pasuri, sigurisht që ajo do tjetë ma e marginalizuar shëqëria, do ketë më shumë sfida, sigurisht. Që mesajim është që vërtet qytetarët, familjet, prindrit, vlezërit dhe vetë gratë dhe vajzat të jenë më të kuptueshme në këtë aspekt dhe të fillojnë të kenë një qasje më trajtim të barabartë në këtë formë shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit Merita.